Të dashur besimtar, të respektuar vëllezër dhe motra. Falendrimet i takojnë vetëm Allahut të lartësuar, i cili na ka bërë prej besimtarve musliman praktikant. Ati i takojnë falendrimet që na mundësoi të agjërojmë të plot muajin e begat të Ramazanit. Ati i takojnë falendrimet që na udhëzoi drejt kësaj mirësie, na udhëzoi drejt kuptimit të drejtë se si duhet të përgjigjemi urdhëresave të ti. Dhe nuk ka diskutim të dashur besimtar se ai i cili agjëroi muajin e Ramazanit, ai ka bërë një mirësi jashtëzakonisht shumë të madhe. Ai i cili agjëroi muajin e Ramazanit, veten e tij e pastroi dhe shpirtin e tij e lartësoi. Dhe ajo çfarë na mbetet ne është vetëm të lutemi tek Allahu i lartësuar që të na ketë pranuar si një vepër të sinqertë. Të dashur besimtar, është mirësia më e madhe që mundet t'i jepet njeriu në jetën e kësaj bote udhëzimi. Është Islami mirësia më e madhe që mund t'i vi dhurat prej Allahut të lartësuar njeriu. Thot Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik: "Fa me yuridillahu e yahdihu yashra sadrahu lil Islam." Atë person të cilin Allahu i lartësuar don që ta udhëzojë, ati personi Allahu i lartësuar i hap kraharorin e ti, jazgjeron kraharorin e ti dhe e mbush kraharorin e ti me Islam. I tregon ati të vërtetën, i tregon ati besimin e vërtet Islam. Me kraharor të dashur besimtar kuptohet zemra, sepse zemra e ka pozicionimin e saj në kraharor, dhe ne dim shumë mirë që zemra, njeti, qëllimi gjenden brenda saj, dhe çdo gjë vlerësohet tek Allahu i lartësuar nga njeti që ne kemi në zemër. Por me kraharor në këtë ajet ne kuptojmë atë që udhëzohet zemra me Islam dhe zgjerohet zemra kur e pranon Islamin, dhe e kundërta kur zemra e një njeriu është larg Islamit, Allahu do ta përshkruaj po në këtë ajet ku do të thotë sikur ai të ngrihej lart në qiell dhe mos të mbushej kraharori i tij me frymë. Pra që do të thotë kur njeriu është larg të vërtetës, nuk ka qetësi shpirtërore, vuan shpirtërisht ashtu siç vuan një njeri për të mbushur me frymë. Por Allahu thot kujt ja do të mirën e udhëzon në Islam, yashrah sadrahu lil Islam, ja zgjeron krahërorin e tij me Islam, gjen qetësi me Islam, gjen lumturi me Islam, sepse ai ka besuar të vërtetën dhe është kthyer tek realiteti. Të dashur besimtar, Allahu i lartësuar pikë së pari ka krijuar shpirtin ton. Dhe kur i ka tubuar të gjithë shpirtrat e njerëzve nga i pari deri tek i fundit, dhe i është drejtuar atyre elestu bi rabbikum qalu bala, a jam unë Zoti juaj, të gjithë shpirtrat të dashur besimtar nga i pari deri tek i fundit që do të vinë në këtë tokë kanë dëshmuar bala, po ti je Zoti jonë. Që mos të thoni ndryshe kur të takohemi në ditën e kiametit, thot Allahu i lartësuar, që nuk e dëshmuam këtë gjë. Pa diskutim, thot profeti sallallahu alejhi wasallam, se kjo është një memorje në shpirtin dhe në zemrën tonë që çdo njeri beson dhe ka nevojën e besimit në Allahun e lartësuar, në një Zot, në një fuqi të madhe. Por kur njerëzit gabojnë rrugët e besimit, orientohen në besime të gabuara, vjen ajo çfarë Allahu i lartësuar thot: "Ja zgjeron zemrën me Islam, sepse Islami është rruga e vërtetë, e fundit të cilën Allahu i lartësuar e ka zbritur për umetin dhe për të kuptuar njeriu pra të vërtetën absolute." Të dashur besimtar, le ta dëgjojmë këtë ngjarje së bashku për të kuptuar se çfarë do të thotë të zgjerohet zemra me Islam, për të kuptuar se çfarë do të thotë të jesh musliman dhe për të kuptuar se çfarë do të thotë të jesh larg Islamit, të jesh në rrugën e humbjes, në rrugën e gabuar. Një prej sahabeve të profetit sallallahu alaihi wasallam po merrte abdes. Gjatë marrjes së abdesit, kur ishte ulur në atë stolin apo trungun që po merrte abdes, kur ngrihet mbasi ka marr abdes, shikon se ai kishte shkelur një milingon. E kishte vrar atë. Ai u ndjej shumë keq dhe me vrap shkon tek profeti sallallahu alaihi wasallam.
dhe i thot, oj dërgum i Zotit, kam vra një milingon pa dashje, a do t'japun llogari ke Allahu i lartësuar për këtë milingon që kam shtypur? Profeti sallallahu alejhi dhe sellem i thot, a ke bërë diçka më të madhe se kjo më përpara në jetën tënde? Dhe sahabiu i përgjigjet në këtë formë. Para se të udhëzohesha në islam, unë jam prej tyre të cilët kanë groposur vajzën e tyre për së gjalli. Unë jam prej tyre që kanë vrarë vajzën time për së gjalli për shkak të opinionit të njerëzve, për shkak të traditës së zullumit që kishte pushtuar arabin para se të vinte islami. Profeti sallallahu alejhi wasallam thot, po ma tregoj një herë si ka qenë ngjarja. Fillon sahabiu ta tregoj ngjarjen dhe i trejtohet të dërgumit të Zotit së bashku me sahabeve që ishin të pranishëm dhe i thot, po ja, erdhi mosha e saj që kishte filluar të fliste disa fjalë, të lozja me të. Erdhi mosha e saj që mund kishte qenë 3-4 vjeçë, 5 vjeçë, ku ajo kuptonte tashmë disa gjëra nga jeta. Dhe kur unë shkoj tek shtëpia ime, bashkëshortes time i them që bëje gati gocën. Dhe bashkëshortja e kuptoi se cili ishte qëllimi im për ta marrë atë vajzën. Dhe nuk më lejoi, tha, "Të lutem mos ma merr vajzën time." Por pa diskutim unë e binda atë duke e rrahur, duke e gjakosur, sepse nuk mundej që unë të mbaja atë turp të madh që të lija gocën time të gjallë, sepse ishte turp në atë kohë para islamit të dashur besimtar që të kishe vajza. Dhe vajza u gëzua sepse unë i thash që do të çoj tek daja, u vesh bukur, u vesh me fustanin e saj të bukur. Dhe duke ikur neve gjatë rrugës u drejtuam për në nga shkretë të tira. Dhe fillova që ta hap gropën me lopatën time. Dhe në një moment kur ajo se kishte mendjen i gjuajta me shjelm dhe ajo bëra brenda në gropë. Dhe përsëris po kupton të gjë dhe tha, o baba im, u bë fustani pisë sepse do të shkoj tek daja. Dhe fillova që ta mbuloj ashtu për së gjalli. Fillova të ambuloj dhe ajo thoshte dhe vazhdonte, baba im kam shumë frikë. Profeti sallallahu alejhi wasallam u lag me lotë të dashur besimtar. Sahabët lotuan në këtë ngjarje dhe i thanë, çfarë bëra o i mirë se na bëra të dërgumin e Zotit duke qarë. Ndërsa profeti sallallahu alejhi wasallam tha, jo, ma trego dhe njerë tha. Dhe përsëri ai e tregoi pikë së pari nga fillimi ngjarjen me çdo detaj. Dhe i kthehet profeti sallallahu alejhi wasallam, ju ishit qymyr të zi para se të vinte islami, ndërsa tani me islam jeni bërë margaritar dhe florim. Ju keni qenë njerëz të tillë që vrisnit fëmijët e juaj. Para islamit keni qenë njerëz të egër të kësaj natyre. Ndërsa sot i njëjti person, pasi ka pranuar islamin, vjen dhe kërkon llogari, a do të më marr mua Allahu në llogari për shkak se kam vrarë një milingon? La ilaha illallah, çfarë bën islami në krahërorin e njeriu? Kërkon njeriu, pyet, do të më ditë a do të jap llogari për një milingon që kam vrarë, ndërsa para pak vitesh ai vriste vajzën e tij pa ju dridhur qerpiku për shkak të opinionit të njerëzve. Dhe profeti sallallahu alejhi wasallam dha përgëzimin e madh që çfarë ka bërë njeriu para se ta pranoi islamin, ajo është zëruar, ajo është falur, por në momentin që njeriu pranon islamin, fillon përgjësia dhe duhet të jetë i kujdesshëm besimtari musliman. Të dashur besimtar, thot Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik, wa idhel me udet u su ilet, bi e i dhëmbin kutilet, dhe kur do të pyetet kjo vajza dhe shoqet e saj, për çfarë ju vranë juve, për çfarë faj ju vranë ju, çfarë kishit bërë ju që ju vranë prindrit e juaj, ata imaginojnë pak të dashur besimtar këtë llogari dhënje para Allahu të lartësuar, nëse këto njerëz do të kishin vdekur pa pranuar islamin, si do të jepni llogari Allahut për vrasjen e fëmijëve të tyre? Me çfarë të drejte, me çfarë logjike, me çfarë arsyetimi njeriu mund të bjerë aq poshtë, më poshtë se sa kafsha, thot Kurani Fisnik.
Prandaj të dashur besimtar, kujt ja do Allahu udhëzimin të mirën e udhëzon atë në Islam. Le ta kthejmë tek vetja jon. Të dashur besimtar, po mos të ishim ne në besim, si do të jepshim llogari para Allahut që do të thotë pse s'më ke besuar? Cila ishte arsyeja pse s'më besove? A nuk e pesi të krijova? Po të kishim vdekur ne duke pirë alkol para Islamit, në bigjos para Islamit, në prostitucion para Islamit, në gjuna të mëdha para Islamit. Si do të jepnim llogari para Allahut të lartësuar, të dashur besimtar? A do të kishim të drejtë të kërkonim falje nga Zoti i lartësuar? Kurse si jo. Prandaj të dashur besimtar, është një mirësi e madhe që na ka udhëzuar Allahu i lartësuar në Islam. A di se si quhet njeriu i cili është jashtë Islamit, që vazhdon në zullumin e tij, ose më saktë, a di si konsiderohet tek Allahu i lartësuar? Konsiderohet që atë e ka mbajtur larg xhehenemit vetëm se është akoma gjallë. Vetëm se jeton akoma, nuk ka rënë në zjarrin e xhehenemit. Dhe thot Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik, duke e quajtur atë pozicionin e tij në buzë të gërminës, që do thot me të vdekur do të bie në gërminën e xhehenemit. Thot Allah i lartësuar në Kur'anin Fisnik, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ju duke u drejtuar sahabeve, duke na u drejtuar gjithsecilit prej nesh, madje ju ishit në buzë të gërminës së xhehenemit, mirë po ai ju shpëtoi ju prej tij. Ai ju udhëzoi, ai ju dha Islamin, ai ju mësoi me anë të profetit sallallahu alejhi wasallam. E bën profetin Muhammed sallallahu alejhi wasallam shembullin më të bukur të jetës tonë dhe ecëm në atë rrugë. Por mos ta kishim një Islamin, mos na kishte begatuar Allahu me Islam, me profetin Muhammed sallallahu alejhi wasallam, do të ishin prej kësaj kategorie që ishit në buzë të gërminës së zjarrit të xhenemit, por na mbron apo i mbron njerëzit të kësaj natyre vetëm se vdekja. Të dashur besimtar, pikërisht kjo mirësi e madhe që ne na erdhi dhe u largua, duhet pa diskutim kuptuar në një madhështi të madhe se këtë do Allahu i lartësuar ta lartësoj, këtë do Allahu i lartësuar ta largoj nga zjarri i xhenemit, i ka mundësuar atij agjërimin e muajit të Ramazanit. Thot profeti sallallahu alejhi wasallam se kush e ka agjëruar një ditë e muajit të Ramazanit me sinqeritet, ai është larguar 70 vite nga portat e zjarrit të xhehenemit. Është larguar. Një ditë me sinqeritet është larguar, dhe imagjino gjithë jeta me këtë begatit madhe, çdo ditë me sinqeritet duke agjëruar, njeriu vetëm se largohet nga zjarri i xhehenemit, njeriu vetëm se meriton hap pas hapi që të futet nga porta Rejan, porta e agjëruesit në xhenetet e tij të larta, duke fituar kënaqësinë Allahut të lartësuar. Prandaj të dashur besimtar, duhet një falënderim i përzemërt, i sinqert, çdo ditë pa ndaluar, me thënë falënderimi të takon ty Allah që na ke udhëzuar në Islam. Falënderimi të takon ty Allah që na ke zgjeruar krahërorin me Islam. Falënderimi të takon ty Allah që na ke pasuruar shpirtin, mendjen, karakterin ton me shembullin e profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam, që na ke bërë të kuptojmë se çfarë është e vërteta dhe na ke lartësuar dhe na ke dalluar ndaj gjithë të njerëzve të tjerë të cilët janë jashtë besimit. Ky është një falënderim të dashur besimtar që besimtari duhet ta bëjë në këtë botë. Duhet ta bëjmë me sinqeritet për Allahun e lartësuar. Çdo ditë dhe falënderimi më i madh ndaj Zotit që duhet bëhet nga besimtari është që të bëj urdhëresat e tij që ai ka urdhëruar me përpikmëri. Çdo ditë të falit namazi është falënderim ndaj mirësisë së Islamit. Çdo ditë të rrim larg gjunave, Zoti na fal, është mirësi dhe falënderim ndaj Islamit, të dashur besimtar. Duhet seriozitet në këtë fe, duhet pjekuri, maturi, duhet burrëri që t'i bëjmë si që duhet ato urdhëresa që Zoti i lartësuar na ka dhënë në këtë kohë dhe në këtë botë kalimtare. Dhe kjo ishte për çështjen e dynjas, por kur me lejet Allahu të lartësuar dhe lus Allahu në lartësuar të na bëj prej këtyre njerëzve, në surën Araf ajetin e 43, që kur do të shikojnë mirësitë e fundme që e pafundme që Allahu do t'i begatojë ato me xhenet, me mirësitë që as mendja si ka menduar, syri si ka parë, veshi si ka dëgjuar, a dini çfarë fjalë do të thonë besimtarët kur do të futen në xhenet? Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falënderimi i takon vetëm se Allahu të lartësuar, ai i cili na udhëzoi në këtë, se nëse nuk do të na kishte udhëzuar, nuk do ta kishim
kurse si mundësin për të udhëzuar. Por ku në dynja në udhëzoj në islam, në ahiret në shpërblej me gjenet, dhe do të jetë fjala e parë që banorët e gjenetit do të thonë, duke e kthyer kohën e tyre në dynja, ku do të shikojnë dynjan pra, si një mirësi që Zoti i kishte begatuar me islam. Kjo është madhështia e udhëzimit të dashur besimtar. Ne po, po na largohet, u largua, iku ky muaj i begat. Iku ndoshta ajo lidhja e fortë me Zotin. Ikën ato adhurimet e përditshme në mënyrë konstante të vazhdueshme, çdo ditë më shumë, çdo ditë më shumë, por duhet ta kuptojmë madhështinë e udhëzimit në islam, që jemi të begatuar me mirësi të madhe, të ja dim vlerën kësaj, ta jetojmë islamin siç duhet me krenari dhe me gjitha ato urdhëresa dhe ndalesa që Zoti ne na ka urdhëruar dhe pa diskutuar tim kemi për të lartësuar si njerëz në këtë botë dhe ajo çfarë lut Allahun është na lartësoj në botën tjetër. Zoti lartësuar na falë, na begatoft, na mëshiroft, na udhëzoft, na forcoft dhe na bëf për banorëve të xhenetit, për atyre që nga kjo botë ndahen me la ilaha illallah dhe bashkohen në xhenetet e larta me njerëzit e mirë, sinqert, profetët. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa